Dhe duke marrë shkas nga Dita Europos, në maj aktivitetet, komentet e përçuara, do diskutojmë më gjërësisht në studio mbi rrugën integruese të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. I ftuar për ditën sot me zotin Emilio Çika, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Atëherë, si mund të cilësojmë rrugën e Shqipërisë në drejt integrimit në Bashkimin Evropian? Sfidat janë të shumta, punët gjithashtu të bëra kanë qenë shumëta, por ka edhe shumë për të bërë më tej. Sigurisht që tranzicioni i tej zgjatur i Shqipërisë ka sjellë edhe një kalvari edhe në lidhje me këtë çështje të cilën po diskutojmë. Një kalvari i cili me ashtu siç e thatë edhe ju, me uljengritjet e të gjithë zhvillimeve brenda në Shqipëri, të cilat kanë ardhur si për arsye të atyre që janë sfidat e brendshme politike, por edhe për ato që janë sfidat në përgjithësi për përmbushjen e nevojave dhe kushteve të cilat duhet të përmbushë çdo shtet, më falni, në lidhje me integrimin kundrejt Bashkimit Evropian. Shqipëria ka patur një periudhë në të cilën për arsye të ndryshme, do thoshja unë, ka arritur që të tejkaloj vështirësi të cilat për një vend të vogël siç është Shqipëria nuk janë të vogla. Dhe akoma më shumë për arsye të ndryshme dhe të zhvillimeve kryesisht do thoshja të brendshme politike, Shqipëria ka patur problematika edhe për të përmbushur ato që janë harmonizimi i kërkesave të cilat vijnë nga Bashkimi Evropian, por kjo nuk lidhet vetëm me aspektin e vetëm, të paktën me aspektin nga përmbushja apo jo e kushteve nga Shqipëria. Por ka dhe një aspekt tjetër i cili është po aq i rëndësishëm. Sesa e gatshme ka qenë Europa në përgjithësi, Bashkimi Evropian, për të bërë atë që është procesi i zgjerimit. Edhe Europa ka kaluar momente kritike, ndryshime të planeve, ndryshime të rregullave, sidomos presidenti Macron. Në të gjithë këtë, në një periudhë afatgjatë, Europa ka kaluar dhe ajo në stade të ndryshme me këndvështrime të ndryshme se si duhet të ishte zgjerimi. Zgjerimi ka qenë aty gjithmonë për Bashkimin Evropian. Çështja ishte kur dhe se si duhet të bëhet ky zgjerim kundrejt kryesisht vendeve të Ballkanit Perëndimor. Dhe përqendrohemi kryesisht në rajonin tonë. Pasi ka qenë eksperienca e keqe e zotit Çika me Rumaninë, me Bullgarinë. Ka do thoshja një fazë të madhe e cila është i cili ka qenë zgjerimi 2005-s me pjesën më të madhe të shtetit ose zgjerimi më i madh që ka ndodhur në Bashkimin Evropian dhe pastaj janë edhe dy shtate më të vonta të 2007-s, si është Rumania dhe Bullgaria dhe 2013-a në mos gaboj me Kroacinë që është zgjerimi i fundit. Kështu që Bashkimi Evropian nuk është se ka ndaluar atë që është procesi i zgjerimit. Megjithatë, sigurisht që ka pat një ngadalësim. Një ngadalësim i cili për këndvështrimin tim ka qenë i dypalësh, por më shumë ka qenë më shumë skeptik nga ana e Bashkimit Evropian për arsye edhe të zhvillimeve të brendshme në Bashkimin Evropian, të cilat kanë qenë, do thoshja, si në aspektin institucional të Bashkimit Evropian, pra edhe të reformave të ndryshme, të skepticizmit të brendshëm të institucioneve të Bashkimit Evropian, por edhe të shteteve të mëvetme nga ana tjetër, të cilat gjithashtu edhe ato kanë patur, le të themi, këndvështrime të ndryshme se si dhe kush duhet të ishin shtetet të cilat duhet të kishin përparësi për integrimin në BE. Dhe për këtë arsye kanë bërë në këndvështrimin tim ose kanë tentuar disa skema të cilat kanë nisur që me atë të vendeve të cilat do ishin me shpejtësi të ndryshme për integrimin në BE, deri në atë që ishte grupimi i shteteve për të parafërta, do thoshja, në aspektin qoftë politik, pikërisht, të parafërta në aspektin qoftë politik, apo ekonomik, apo të zhvillimeve në përgjithësi dhe të përqendrimit të tyre rajonal, kështu që janë përdorur disa skema nga Bashkimi Evropian për të parë mënyrën e zhvillimit dhe por edhe të presionit nga kjo organizat për politikën e brendshme të këtyre vendeve dhe specifikisht edhe të Shqipërisë për të arritur ato që janë reformat e nevojshme për të integruar. Këtu pastaj hyn politika e brendshme e çdo vendi dhe arritjet e çdo vendi. Në këndvështrimin qoftë institucional, sepse jemi edhe në procesin e screening edhe pikërisht, në këndvështrimin qoftë institucional të Bashkimit Evropian. Do thoja, në radhë të parë dhe kjo është parsorja, sepse ajo që ose mënyra se si vlerësohesh,
kryesisht vjen nga institucionet e Bashkimit Evropian, të cilat bëjnë procesin e skrinit, procesin e vlerësimit të stadeve që duhet të kaloj çdo shtet për të arritur në atë që është integrimi final. Megjithatë, për të arritur aty, ka stade të cilat, stade, faza të cilat çdo shtet duhet të përmbushi. Në raportet vjetore, të paktën të dy viteve të fundit, del që Shqipëria dhe në si vjetore ashtu dhe zyrtare, del që Shqipëria ka qenë përmbushse e atyre që janë kritereve për të arritur në fazën në të cilën është. Mos të mendojmë se jemi gati. Pra jemi në një fazë në të cilën duhet të hapet analiza, le të themi, e kapitujve të parë dhe vlerësimi kapitujve të parë, i cili ka ardhë ose pengesa që ka ardhë dhjetë për arsye të problematikave momentale që kemi patur me Greqinë. Më përpara ka patur pengesa ka ardhë kryesisht për arsye të grupimit me Maqedoninë e Veriut, dhe akoma më tej ka patur problematikat të atyre që ju thash, më parë të skepticizmit të disa vendeve të Bashkimit Evropian, kryesisht të Francës dhe Hollandës, të cilat kanë ngritur, le të themi, një veto ndoshta jo zyrtare, por një pengesë e cila nuk ka çuar në hapat e mëtejshëm të Shqipërisë në drejt Bashkimit Evropian. Megjithatë, ajo që është e rëndësishme është që është vullneti politik, në radhë të parë, që duhet të ekzistojë brenda vendit, ekziston një vullnet i tillë, është një qasje pro-europiane e cila është si e institucioneve shtetërore, si e qeverisë, ashtu edhe popullit shqiptar, i cili tendencat i ka për atë që është integrimi europian, nuk është e mirë qenë që kjo të ekzistojë kudo. Në Shqipëri ekziston, në vendet të tjera nuk mund edhe mund të ekzistojë në nivele të tilla siç ekziston në Shqipëri. Se ndonjëherë merret e mirë qenë që integrimi ose dëshira e popujve për të integruar në Bashkimin Evropian është aty. Jo gjithmonë. Kështu që për arsye të ndryshme, të lodhjes, të stërgjatjes së procesit, të ndikimeve të cilat mund të vinë nga aktor të dytë, të tretë, shtetëror, apo grupime shtetesh, të cilat sigurisht mund të kenë ato që janë efektet e tyre edhe në elektoratin apo popullin e çdo vendi. Kështu që dhe kjo vjen edhe me zhvillimet politike të çdo vendi. Shohim që në të gjithë rajonin kemi një tendencë të paktën elektorale e cila përkthehet në votë, si edhe në përzgjedhjen e qeverive, të cilat rishtazin Maqedoninë e Veriut, të cilat sellin edhe forca në qeverise, të cilat kanë një program të qartë në mos jo europian, por të paktën skepticist kundrejt Bashkimit Evropian, apo mënyrës se si duhet të integrohen, apo edhe prioriteteve që duhet të kenë. Dhe nuk është vetëm Maqedoninë e Veriut, është Malizi në zgjedhjet e fundit dhe një pjesë e mirë e vendeve të tjera të rajonit, të cilat për fatë të keqë, në këndvështrimin tim, mund të selin edhe pengesa. Do shta nuk lidhen drejtë për së drejti me Shqiprinë, por ajo që është këndvështrimi gjërë i rajonit dhe se si e shikon Bashkimi Evropian në rajonin dhe në mënyrën që vlerëson, mund të seli vonesa apo mund të seli edhe pengesa. Zoti Qika, disa zhvillime, për shembull lufta midis Rusisë dhe Ukrainës, presioni madh, që zhvillohet paralelisht brënda Bashkimit Evropian. Faktorët e tjerë, si ekonomik, ashtu edhe demografik, si plakja e popullësisë në shumicën e vendeve të Europës, mund të bëj që nevoja mos tjetë vetëm e jona, por edhe Europës për të pasur gjithë Ballkanin perëndimor në gjirin e saj, sepse çdo antarësim, çdo zgjerim në Bashkimin Evropian, ka pasur efekte të jashtëzakonshme pozitive ekonomike. E vërteta është që i ekzistojnë të gjitha këto që ju thatë. Edhe specifikisht vëmendja e Bashkimit Evropian pas gjithat një periudhe të gjatë skepticizmi u rikthye kundrejt Ballkanit Perëndimor në veçanti pas konfliktit në Ukrainë dhe u rikthye dhe shihet kjo edhe do thoshja edhe në rivitalizimin e projekteve të cilat Bashkimi Evropian i kishte lënë disi në hije kundrejt Ballkanit Perëndimor, apo edhe nismave të caktuara, si që është ajo e Berlinit, e cila për një periudhë të caktuar kohë, kishte për arsye
jo vetëm të politikave në rajonin ton, por, si që thash, edhe të zhvillimeve të brëndshme dhe zgjedhjeve që ka patur për një periudhë të gjatë, qoftë në rang europian, qoftë në zgjedhje të brëndshme të shteteve antare, dhe me rikonfigurime të reja politike dhe me ndoshta qeverit të reja, ka sel dhe këtë vështrim të ndryshëm se si duhet të shihet Ballkani Perëndimor. Me gjitha të, pika e kthesës, do thoja unë, është pikërisht konflikti në Ukrajinë, i cili ka sel edhe atë që është vëmendja e shtuar e Bashkimit Evropian kundrejt Ballkanit Perëndimor dhe jo vetëm, por edhe kundrejt disa vendeve më në lindje, të cilat janë për arsye akoma më specifike me konfliktin në Ukrainë, të cilat u zhdën një mbështetje nga Bashkimi Evropian, ndoshta edhe në skepticizmin apo edhe në një mini kritik të vendeve të Ballkanit Perëndimor, të cilët kanë patur një periudhë më të zgjatur dhe të me sfida më të mëdha për të arritur në një pikë të integrimit, ndërkohë ato vende arritën të marrin statuse të integrimit më të afërta, do thoshja unë, por kjo është në një këndvështrim politik dhe strategjik të Bashkimit Evropian për çështjet e politikës së saj të jashtme, por edhe të sigurisë. Në këtë aspekt kemi dy, do thoshja, qasje, ajo që është qasja politike dhe ajo që është edhe aspekti ekonomik, por edhe i përmbushjeve, le të themi, të reformave që nevojiten nga vendet. Në aspektin e dytë që është dhe ekonomik dhe jashtëzakonisht, ndose mund të themi që është i pari ndo një herë, apo shihet dhe si më i rëndësishmi nga Bashkimi Evropian, vendet e Ballkanit Perëndimor kanë, do thoshja, sfida akoma edhe më të mëdha për të integruar dhe për të integruar në Bashkimin Evropian. Pikërisht për këtë arsye, kemi një ndihmë të vazhdueshme, apo të paktën kemi rikthim të ndihmave dhe të investimeve të Bashkimit Evropian për rajonin. Kjo, kur themi investimi kryesisht është politik, sepse në aspektin ekonomik, ndihma që jepet është në formën e grandeve dhe huave. Pra, është një paketë dhe diskutojmë pak më vonë, paketa plani i ri i rimkohë 6 miliardë që shpresojnë të përfitojmë, por për parë se të kalujmë aty, zotë Qika. Një pik tjetër kritike janë zgjedhjet e qershorit për Parlamentin Evropian. Sondazhet flasin për një rritje kryesisht nacionalistëve, populistëve, nacionalistëve në këto zgjedhje që mund të bëjnë edhe i grupim brenda Parlamentit Evropian. Mendoni se rezultati i zgjedhjeve gjithashtu do të jetë një pik kritike edhe për sa i përket zgjerimit? Sigurisht, dhe lidhur kjo edhe me pyetjen e më parshme, që lidhet me atë që është lëvizjet qoftë migratore, qoftë nevojës së krahut të punës në Bashkimin Evropian, duhet thënë që shumë vëndet të Bashkimit Evropian vuajnë, kanë një emoragji, do thoshja, të asaj që është nevojat e tyre parsore në lidhje me krahun e punës. Kjo mund të zgjidhet lehtësisht me atë që është lehtësimi dhe reformatimi i politikave të Bashkimit Evropian me ato që janë kushtet e azilit apo edhe pranimin e emigrantëve, të cilët jo domosdoshmërisht vinë apo duhet të jenë nga Ballkani Perëndimor, por mund të jenë edhe nga vendet të cilat janë në konflikt, të cilat vazhdimisht kanë patur dhe kanë sel val migratore të vazhdueshme në dyert e Bashkimit Evropian, kryesisht në ato që janë portat hyrëse, që në përgjithësi është Italia, Greqia apo edhe zona të tjera, të cilat kalojnë në anë toksore kundrejt Bashkimit Evropian. Por këtu nuk ka një sinergji të vetë vendeve të Bashkimit Evropian në lidhje me mënyrën dhe se si duhet të trajtojnë pikërish këto val migratore apo nevojat për krahun e punës që vjen nga këj grupim. Kështu që ka vendet të cilat lidhen dhe kthehem tek pyetja juaj pikërish me këndvështrimin e tyre ideologjik dhe me atë që do jetë edhe sfida politike e Parlamentit Evropian të qershorit. Kemi një lëvizje jashtëzakonisht shumë të fortë të atyre që janë, ose më saktë është krau i djathtë, apo edhe populist, apo edhe euroskeptik, apo edhe radikal, do thoshja unë, në lidhje me forcimin edhe bashkërendimin e politikave të tyre në nivel europian, duke krijuar aleanca europiane dhe jo vetëm shtetërore apo kombëtare, për të
përballuar në të njëjtën formë me valët migratore dhe mënyrën ose hyrjen në dyert e Bashkimit Evropian të atyre që janë ose të azil kërkuesve apo edhe të punë kërkuesve nga vendet e treta. Kështu që ky është një problem që ngrihet edhe si platformë këtyre forcave pikërisht në këto zgjedhje. Është një sfidë, është një situatë e cila me sondazhet të cilat kryen qoftë në nivel kombëtar të vendeve të shteteve të ndryshme të Bashkimit Evropian apo edhe në nivel do thoshja të Bashkimit Evropian ka një trend rritjeje, gjithmonë ka patur duhet nëse do e analizojmë dhe do e shohim edhe në zgjedhjet të mëparshme të Parlamentit Evropian, përpara zgjedhjeve ka patur një trend rritjeje. Por në ditën e zgjedhjeve apo rezultati i zgjedhjeve nuk ka sjell ose nuk është përkthyer në atë që është nuk është përkthyer në atë që është rezultati ose që ka qenë rezultati i sondazheve. Megjithatë, duhet parë që rritja e këtyre forcave është më e madhe në nivel shtetëror. Shohim që shumë qeveri të Bashkimit Evropian i janë dorëzuar, do thoshja, në një farë mënyre këtyre forcave, apo edhe ato që janë, do thoshja, partitë kryesore opozitare, drejtojnë nga këto forca. Kështu që kemi një tendencë djathaskëtheu, do thoshja unë, të Bashkimit Evropian, në këndvështrimin tim nuk është diçka e cila është në pozitivitetin më të madh, sepse edhe vetë në programet e tyre janë, apo kanë qëndrime të cilat janë euroskeptike, por edhe për skeptik në lidhje me zgjerimin. Dhe rezultati i zgjedhjeve të Parlamentit Evropian dhe me kompetencat e shtuara që vetë Parlamenti Evropian ka tashmë edhe për politikat e zgjerimit, shoh që në qoftë se do kemi një ose trendi do realizohet, e shoh disi problematike për mënyrën se si do jetë zgjerimi në radhë të parë, por se si do jenë edhe pikërisht ato që po diskutonin politikat qoftë azilit apo edhe të hapjes për krahun e punës, i cili është, do thoshja, një problematik jo vetëm e rajonit tonë, është edhe më gjërë, por është prekur rajoni dhe Shqipëria në veçanti, jashtëzakonisht shumë.